Leadershipi dhe rruga drejt suksesit ishin tema diskutimit në eventin organizuar nga VB Zeqiri, themeluesi Fondacionit për Leadership dhe Avancim Personal. Ky event i organizuar në formë trajnimi, mblodhi pranë vetes shumë persona nga fusha të ndryshme, duke ofruar këshilla e veçanërisht në rrugtimin drejt suksesit. Sot këtu jemi mbledhë në eventin e parë, cilin e kombon në publik, do të thotë me titullin Zgjidh Nyjen e Suksesit, i cili është event motivues, frymëzues, informues, edhe do të thotë kemi shumë gjona aty që do të ofrojmë prej hulumtimeve shkencore, njohurive akademike, por gjithashtu edhe teknike edhe forma tjera me cilat njerëz kanë nevojë të ndëgjojnë edhe të frymëzohen edhe të ecin parë. Do të thotë, po mundohemi me bën nxitje të secili prej këtyre që diçka përfitojnë prej këtij eventi, tash më shumë se sa trajnim, se ne po mundohemi ta bëjmë pak më shumë se atraktive, jo si ligjërim të zakonshëm, po pak më atraktive. Faktorët që ndikojnë tek zgjidhja e nyjes për të krijuar një rrugë sa më të sigurt, na i tregoi më së miri njohësi i kësaj fushe. Definitivisht është puna e parë është vetëdijësimi apo interesimi i jon, do të thotë për këtë fushë. Ne s'pari duhet ta pranojmë që ne nuk jemi duke u zhvilluar. Se njerëzit hezitojnë të pranojnë gabimet e veta, po që se e pranojnë që nuk janë duke ecë sa duhet, atëherë është hapi i parë. Hapi i dytë është vetëdijësimi rrethasoj se çka ata duhet të bëjnë këtë drejtim dhe të zhvillohen. Pastaj vjen faza tjetër e cila fillojnë gjojnë elementet, fillojnë gjojnë librat, njohurit, videot ndryshme në për internet, apo edhe njerëz cilët janë të fushës cilët me cilët mund të bisedojnë edhe ata të informojnë apo të këshillojnë se si të ecin para. Besoj që kjo përgjësi. Numri pjesëmarrësve në të tilla evente tashmë është në rritje sipër. Më me thënë, ndoshta nuk është interesimi i kënaqshëm ose sa ish dosht të jetë, por unë këta pe marë si pasur e mos informimit edhe mos njohjes kësaj fushë prej njerëzve. Po besoj që veç ka fillu, në thotë, të bëhet një farforme informimi, vetëdijësimi i njerëzve në lidhje me këtë fushë edhe vetëm po ndëgjojmë për një ditë, unë kam lexuar këto, kam lexuar ato, domethënë drejt zhvillimit personal, po edhe shitja e librave që po bëhet në këtë drejtim, shitësat e libra po thonë që ato që flasin për zhvillimin personal janë që kanë filluar të shiten më shumë. Për të gjithë, duke lënë anash profesionin, VBU ka 3 këshilla. Besoj, spari duhet ta pranojmë që nuk jemi duke u zhvilluar. Spari, pika e parë, kjo është piknisja e çdo gjëje. Pika tjetër është që ta largojmë mendjemadhësinë. Mendjemadhësia neve na pengon, edhe në të mësuarit, edhe në jetën përgjithësi edhe na kushton shumë shtrajt. Ta largojmë këtë. E treta çka duhet të bëjmë ne? Ne duhet të jemi përgjegjës për vetën tonë, se askush tjetër nuk është përgjegjës për vetën tonë. Edhe askujt ne, asken ne nuk mund të fajsojmë për dështimet tona. Një njeri i cili i fajson tjertë për dështim, ai është veti dështuar. Dërsa ata njerëz të suksesshëm ato nuk e fajsojnë, ata e fajsojnë vetëm vetë vetën edhe i ndërmarrin hapat drejt zhvillimit edhe progresit që ata kanë për qëllim të arrijnë në jetë. Do të thotë, ti marrin përgjegjësi edhe mos të fajsojnë askën, vetëm vetë vetën edhe të ecin para. Organizimet e tilla, VBU thotë se do të ketë edhe në vazhdimësi. Po, definitivisht që po, definitivisht që ka nevojë në këtë formë, ka nevojë edhe në forma tjera, besoj që në të ardhmen do të bëjmë edhe evente më të mëdha, me pas edhe falës tjerë, do të thotë cilat normalisht gjitha do të jenë në sozat e zhvillimit personal. Shkallëtësi të reja, si dhe rrugën drejt suksesit, pa dyshim që mund t'i mësoni nga një profesionist i fushës, si që është VBU.